U detyrua të punonte në faqen me pull të kuqe, nuk do ta merrni me mend se ku i çon lekët 33 vjeçarja. Një 33 vjeçare dhe buri i saj nuk kishin të ardhurat mjaftueshme për të mbajtur dy fëmijët e tyre. Ata kishin rreth 100.000 dollar borxh dhe kjo gjë po ua bënte jeton të pamundur. Më pas ajo filloi të publikonte foto dhe video provokuese në Snapchat dhe jeta e tyre ndryshoi menjëherë. Kur u bë përdoruese aplikacionit në vitin 2018, ajo fitoi 1.000 dollar në muajin e parë dhe më pas nisi të fitonte më shumë. Në një muaj mund të arrinte në 5.000 dollar. Para që ajo fitonte nga Snapchat, shpëtuan familjen e saj. Më pas, Jade vendosi biznesin e saj në faqen për të rritur, ku mund të fitonte rreth 30.000 dollar në muaj. Ajo ka bërë gjoksin operacion, ka mobiluar shumë modern në shtëpinë e saj dhe bën shpeshherë pushime. Ajo jeton me partnerin e saj që nga viti 2006 dhe thot se kjo pun i ka dhënë më shumë shkëndija martesës e tyre. Për para se të bënte këtë pun internet, unë isha një mama e cila rinte vetëm në shtëpi. Isha një grua e mërzitshme dhe kishim një martesë monotone, ka treguar ajo. Tani që kanë vënë një pasuri të madhe, ajo ka treguar se ka shumë dëshirë që të ndihmoj familjet në nevojë. Ajo ka kontaktuar me sistemin shkollor lokal për t'u lidhur me familjet që e kanë të vështirë të ushqehen. Ajo ka përgatitur paketa me ushqime dhe i dorëzon në 50 shtëpi. Kjo punë më ka ndihmuar në shumë mënyra, por është bërë vërtet e bukur që të përdor fitimet e mia për të ndihmuar të tjerët të shprehur ajo.